Nuk e di pse. Mos je çikë kështu. Mos ngeli hatri. Ty të pëlqen femrat apo meshkujt? Seriozisht e kam, betohem. Se sot ka dalë çik si mod kjo gjë, ke parasysh. Femër budalla që më pëlqejnë femrat o meshkujt, si ca jam. Po jo, këto çuna që janë një çik si turtë, mbase janë një çik bisex, nuk e di. U, po jo, më ti je llumi llumit e ty prap si prap t'isha hedhur me tërë këto vite vërgjër që kam kaluar. Po pse jam llum unë, ora? Ku, unë shikoja plaka më të mëdha se ty ndonjëherë e na kapte, po shyqyr Zotit që kishim. Unë deri tani po ma, po më lëpi bythën tani më thu lum, Po jo me të lëpi si bëja gjaun botën, po stafullah shyqyr Zotit që kishim Islamin e fenë e Zotit që u qasëm pak me këmbë tokë se. Ndonjëherë shikoja lopa më të mëdha se ty e më vente mendja. Rë. E di çfarë do të thënë 16 vjet burg 23 orë izoluar. Prandaj nuk shkoj me shqiptarën, se jeni gjithë njësoj. Meshkujt shqiptarë, nuk Po ta them shprehur hapur ene. Jeni gjithë bullizues, pse shani, pse më shnosh? Po them që bullizon njeri e suat, le. Për zotin nuk po të bullizoj mos suat. Kurse ju, jo ju gjithë, disa, shumica e shqiptarëve jo po je shnosh, e shnosh atë lidhje ka. Nuk po themi që je shëndosh, like, janë fytyrën që kam unë s'e ka njeri. Më thuaj një TikTok një goce ka fytyrën time, më thuaj. Ti mund të jesh ti Suad nga nga 1 deri në 10 ty të jap një e një çerek nga 10. Po në burg kur isha në burg mund të ishe në raste që ishe 10. Edhe unë s'të jap ty, mos më eksito fare ti, vallai. Unë ta kam thënë, mu dukesh gej. Ta them trash, unë ta them fytyrë. Nuk më dukesh burrë, nuk ke atë burrninë çerën e egër që ka burri. Ta them fytyrë. Hajt, mi pke njeti mu. A thu sikur po vjen çike Cristiano Ronaldo. O, zot i madh. Po ça fot kjo budallashka rë? Rë, shpije ti pas ke qenë. Për zotin ti pas ke qenë e tronditur rë. Jo, më s'di me shajt. Për zotin. Sepse si jemi rrit me këtë fjalor të pistë kështu jo. Po si s'je rrit më? Po qimim se si jemi rrit. Po si jemi rrit si juve. Juve e përmendni kë, goj, byth. Kush me përmend kën? Unë s'kam përmend kën deri tani. Pa i kë Suad më provon me thënë është bajse. Po s'e aty ti o zogu. Po Suad, dëgjo se je rrit andej që ngupesh për lek, se nuk po të gjykoj se nuk më ka rrit zoti me u gjyku, po ngupesh për lek e prap nuk po të fot gjë njeri. Tani do me më bë gocë e ndershme. Gocë e ndershme. Kush është e ndershme sot? Po Suad, se s'është mirë. Po s'po të gjykoj unë ty, çfarë thash unë ty? La shumë njerëz këtu Po dhe ti më thu llumi llumi, llumi llumi. që ti je grupi këtyre dhe. La Ne s'po themi gjë, prap si prap po të flasim njeri si njeri, po. po. Po Suad, po jo me ato fjalë tani, mbase je pak kshu e s'ke qef goca, se s'dal unë live me goca, se s'dal ndonjëherë më shikosh qarkullim me goca. Se problemet që po kaloj unë TikTok.